Şimdi Mirsa Bro, bizi var fesat durdum bari. Ne o babşim? Prej datës 23 të këtij muaji kemi patur një rritje të fluksit të qytetarëve, të udhëtarëve dhe mjeteve që kalojnë nëpërmjet pikës kalimit të kufirit Kakavi. Kjo ka ardhur për shkak të festave të fundvitit ku shumë emigrantë kanë zgjedhur vendin e tyre për të kaluar festat dhe pushimet. Për shkak të këtij fluksi ne kemi përmbushur detyratora funksionale dhe kemi shtuar sportelet në hyrjet e Republikës Shqipërisë dhe po punojmë me kapacitet të plot. Deri në këto momente nuk ka patur radhë të gjata në pikën e kalimit të kufirit Kakavi. Kjo ka ardhur dhe fal bashkëpunimit me policinë greke. Do doja theksoja se fluksi është shumë herë më i madh se viti i kaluar. Fakti që është fluksi është në rritje në hyrjet e Republikës së Shqipërisë nuk na ka hequr vëmendjen tonë nga dalja e Republikës së Shqipërisë. Po zbatohen procedura standarde të policisë kufitare, po bëhen kontrole në bazë analizave të riskut me qëllim që të evitojmë çdo lloj fenomeni apo aktiviteti kriminal apo për të vënë para përgjegjësisë penale autorë të cilët do mundohen të shfrytëzojnë fluksin për të kryer krime ndërkufitare. Në lidhje me kufirin e gjelbër, do doja të theksoja se aktualisht patrullat janë të shtuara, shërbimi është i përforcuar dhe ka një bashkëpunim shumë të mirë midis policisë kufitare dhe policisë kufitare greke, ku vendet të caktuara që janë pika të nxehta patrullojnë në vimësi qoftë në shërbimet tona ose kur ne nuk kemi mundësi të patrullojmë këto pika, patrullojmë policia greke dhe shërbimi Frontex. Gjithashtu duhet të theksoj se edhe për kthimin e emigrantëve në vendet ku ata punojnë dhe jetojnë, në Greqi konkretisht, janë marrë masa dhe nuk do të kemi radhë të gjata në dalje gjatë kthimit të tyre. Së fundmi do doja të uroja të gjithë bashkombasit tanë, gëzuar vitin e ri dhe kthim sa më të mbarë në vendin e tyre të jetesë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mira. Gëzuar dhe një vitë mbarë. Miru pashë. Përshëndetje, si kaluat, mirë se erdhët. Ndro, gëzuar festat. Një vitë mbarë, rukë mbarë.